Prej verës së kaluar, qeveria njoftoi krijimin e kompanisë Air Albania, e para kompanisë shqiptare për fluturime. Në fjalën e tij, kryeministri Rama tha se tashmë shqiptarët do të kishin mundësi që të breknin disa destinacione me çmime të ulta. Qeveria vendosi afat tetor në 2018-s, si kohë kur do të nisnin dhe fluturimet, por kjo gjë nuk ndodhi. Po ashtu edhe ministrja Belinda Balluku, ish drejtoreshe Alp Control, doli në muajin shkurt me një deklaratë duke thënë se projektet do të finalizohen në fund të muajit. Mirpo, Air Albania ende vazhdon të mbetet një projekt i artikuluar vetëm në media. Kjo pasi kompania nuk e ka marrë licencën e fluturimeve. Ish deputeti demokrat Endri Hasa prej nisjes së parë që Air Albania bëri me studentët e ekselencës e ka quajtur një mashtrim. Në një intervistë për Tirana Today, ai thotë se ka bërë kërkesë pranë institucioneve si Autoriteti Aviacionit Civil, si edhe pranë Alp Control për statusin e Air Albania, por ende nuk ka marrë një përgjigje. Gjithë këto muaj situata ka qenë në jetë. Sa herë që ka nevojë për të bërë diçka mediatike, del lojë dhe Air Albania. Ushqehen shqiptarët me propagandë që do bëhet diçka, do ulen çmimet e biletave, jo më vonë se para një muaji, një muaj gjysëm gati tash, mbas kërkesës për informacion që unë bëra në statusin e deputetit, si Alp Controllit, ashtu dhe drejtorisë aviacionit civil, mbi statusin, mbi kontratat, mbi dokumentacion, mbi fondet të shpenzuar dhe mbi gjithçka tjetër. Mbi Air Albania, disa ditë mbrapa ndodhi dhe reklama e radhës para një muaji tashmë që thanë firmosëm tashmë marrveshjen financiare. Marrveshje financiare që na u tha që vjet shoqëria u regjistru, është gati. De facto, sot e kësaj dite ne nuk kemi një operator. Të aviacionit civil, aktualisht, si pas informacionit që kam unë, nuk ka as kapacitetet të certifikoj operator ajror. I mungon stafi, i mungon njerëzit trajnuar. Pse? Sepse njerëzit trajnuar i larguan për arsye politike dhe prandaj nuk e certifikojnë dot avionin që të fluturoj. Hasa akuzon qeverinë se nëpërmjet këtij projekti është duke bërë një aferë të pastër korruptive. Objektivi për te fasadës është që t'i japim Turkish Airlines-it një aeroport të ri më afër Evropës. T'i japim zlotet të reja drejt Evropës dhe ky është i vetmi interes komercial. Nuk ka as interes qytetar, as interes tjetër. Mund të shkojmë më tej. Kush janë ortakët? Kush janë aksionerët? Si mund të jetë një aktor privat, kushdo që ky të jetë, thjesht vendoset me vendim qeverie. Nuk ka asnjë transparencë se kush janë këto fonde. Çfarë po investon Turkish? Çfarë po investon Alp Control? Çfarë po investon Sinan Idrisi? Abuzimi i qeverisë shqiptare, mendim qeveritare, jashtë rregullave të tregut është që po krijon një operator që e quan kombëtar. Këtë operator po ja fal një individi privat dhe i ka dhënë dhe ka bërë aksioner. Nuk është Turkish me qeverinë, me Shqipërinë, me Alp Controllin. Këtu është dhe një palë private. Pse duhet t'ja falim në një individ privat? Dhe sot që ne flasim, sfidoj qeverinë t'i nxjerrë ku i ka lejet, ku i ka licenca.